Zonja dhe zotrin ju përshëndes në këtë edicion informativ do të ndisht. Dan Hutra që masakroi 3 gra duke i lënë të vdekura në vend dhe plagosi 3 të tjera nuk ka qenë agresiv me policin, për kundrazi nuk bëri asnjë rezistencë, po kur ju vum pranga tu kërkoi ta lini të lirë të vriste dhe një person tjetër. Gert Hoxha është gjyqtari që liroi autorin e masakrës Dan Hutra një vit më parë kur u akuzua për dhunë në familje. Argumentet e dhëna në vendim ishin se ai kishte 8 klas shkollë dhe nuk i din normat e familjes, si shpartnjerja kishte tërhequr denoncimin dhe se ëma e tij ka nevojë për ndim. Një grup qytetarësh protestuan para Ministrisë së Drejtësisë kundër vendimit të drejtësisë për lirimin e dhunuesit dhe vrasësit të grave. Njëri prej tyre denoncoi gjyqtarin Gert Hoxha se i kishte liruar kunatin që i vrau motrën Shah Elika në shtator të vitit 2022. Në mocionin me debat për McGonigal, kryeministri Rama ju përgjigj opozitës në kuvend se në dosjen amerikane nuk ka asnjë akuzë ndaj tij, pavarësisht se i përmendet emri 14 herë. Rama e quajti të gjithë luftën e ulët politike dhe e paralajmëroi për një tjetër non grata. Nga kuvendi, ministri Olta Gjaçka i quajti absurde akuzat e Berishës se kishte informuar ambasadat për vendimin e pritshëm për vulën e PD-s. Nga ana tjetër, Ulsi Manja tha se me revolucionin e Berishës, Partia Socialiste do të mbetet në pushtet deri në vitin 2030. Berisha tha se protesta e 3 marsit nuk është presion ndaj gjyqtarëve. Në një reagim ekskluziv për Report Televizion, Departamenti Amerikan i Shtetit i quan qesharake akuzat e kreut të rithemelimit Sali Berisha se Gabriel Escobar dhe Yuri Kim janë gjobvënës njësoj si McGonigal. Departamenti Amerikan i Shtetit kujton se vet Berisha është sankcionuar nga sekretari i shtetit për korrupsion të theksuar. Shkon në 57 numri i viktimave nga përplasja e trenave në Greqi. Dyshohet se mes viktimave ka edhe 4 shqiptar, por priten analizat e ADN-s. Kryeministri Rama vendos që 5 marsit të jetë ditë zie në nderim të viktimave.